pozicioni kastorit ndodhet këtu. Sa lëvizje do bëj kastorit të shkojë tek pozicioni tjetër? Vitin e shkuar, këta fëmijë u njohën për herë të parë me termin Kodim. Janë zonës të shkollës Adem Haxhia në Postrim. Kodimi është për fëmijët, është në formën e lojrave, ajo nuk është shumë e vështirë. Ato përdorin një platformë online, për siç është platforma CodeMonkey, për realizimin e këtyre sfidave. Kam shumë me lut, me vizatu. Qa ke vizatu për shumë? Lule. Për të vizaturë dhe për të ngjyrosur dhe sfida për të mësuar me kastorin dhe me një majmon. Më pëlqen shumë kompjuteri dhe të armën, du më bën një programos. Vitin e shkuar në Shkodër, pjesë e programit të kodimit u bën 4 klasa, 3 në qytet dhe 1 në fshat. Këtë vit është do shtrihet si program edhe në 10 shkollat të tjera, 7 në qytet dhe 3 në njësit administrative. Aktualisht shkollat janë duke përgatitur salat për t'i bërë të gatshme për investimet e domosdoshme që do bëhen për smart labet. Mësuesi që japin lëndën trajnohen regullisht për qënë të përditësuar me metodat e posaçme e didaktike që kjo lëndë kërkon. Hapat e parë të kodimit kompjutorik, nxënësit po i marrin përmes platformës CodeMonkey.